sporedu kuća Kobina. Čelaka Kobina, već dobi Kobina, ona sina Kobina. Vive ti Kobina, gdje djuje! Opportunity around the Arnie and Howe. Kobina! Went for Kobina! Kobina nuovo, finisce Rebus. Go! Passini, tre, Kobina! Salvedi! Qui fu! Romero blokos, Kobina, jedan se kjetemo kupa do Tirana, pa zlomo nebrzi. U ipu Kobina, kada pa Benitron, Eli ide Kobina, vrne kao djede Muci, dobro si kuć proto Muci, sa dva potje, Muci! Zinkul Kobina, tanti mirë për Tiran, Kobina në brenda zonë, të rëkimit e Kobina, kjo goditi e përfundon e rjecë, non Tirana, 1-0, Zinkul Kobina, kuta e 5-10, blokohet të rëzitati, që Michael Gohan, bon shmange, Michael Gohan, një afje të nga zonë, Michael Gohan, pasimi dhe, Kobina, të punta mund e të rëzitati, të rëzitati, të rëzitati, të rëzitati, të Kobina, Tolasa, Viton, Njafi, Ndyrën, Nëlugjës, Qelak. Kale. Me të përdojnë Njafi në këtë momente për Kobina, në tjehullet dhe top Kobina! Njafi, ujfu, Kobina! Kalone për... Ka shkuar në rjet 1-0, ka lënë avantazh Tirana, arrin të zblokojë rezultatin. Bregu i ka spostuar Griqin në kranë e Majte Mozak në kranë e djallë dhe Bregu luan basë nga stizit. Duke parë që Tirana ka një forës shumose dhe luan me 2 litartë për ambrojtë. Por ishte shtatë qartë, gojës të Tiranës qëtë.